Dritan Gojaj u arrestua dje nga policia e Shqipërisë në Tiranë. Arrestimi i tij u bën në një operacion special pas një fletarrestis që gjykata speciale e lëshoi ndaj tij. Dritan Gojaj, një ish pjestar i ushtrisë qelimtare të Kosovës, nuk dyshohet për krime lufte, ndonse ishte pjesë e konfliktit të armatosur në Kosovë. Gjykatësi i procedurës paraprake në gjykatën speciale, ndaj tij ka dyshime tjera. Gjykatësi speciales pretendon se Gojaj ka bërë vepra penale që shkojnë në dëm të administrimit të drejtësisë. Kush është Dritan Gojaj dhe për çka po dyshohet ai nga gjykata speciale e Hagës? Dritan Gojaj, për ata që nuk e kanë ditur, ka qenë pjesë e ushtrisë qelimtare të Kosovës. Një pjesë e madhe audiencës atë mund ta kenë njohur si analist, mirë po ai gjatë konfliktit të armatosur në Kosovë i ishte bashkuar UÇK-s së bashku me babain e tij Dilaverin, që në luftë njihej si komandant Morina. Nga gjykata speciale ai nuk po dyshohet për krime lufte. Ai dyshohet se ka bërë vepra që bien ndesh me administrimin e drejtësisë. Konkretisht, në disa publikime dhe disa deklaratat e ti, ai dyshohet se ka përmendur disa emra që ai pretendon të jenë dëshmitar të gjykatës speciale në proceset që janë zhvilluar deri tash. Për gjykatën speciale, Dritan Gojaj duket të ketë folur më shumë se ç'duhet. Janë gjithsej 5 persona për të cilët Dritan Gojaj ka thënë se janë dëshmitar të gjykatës speciale. Madje, atyre ai ua ka përmendur edhe emrat. Njëri prej tyre është një ish ushtari UÇK-s nga zona operative e Lapit. Për të, Gojaj thotë se ka qenë dëshmitar në gjykatën speciale në procesin kundër Salim Mustafës, i cili u dënua me 26 vite borg. Për të, Gojaj ka pretendime edhe më të rënda. Ai thot se specialia ati i ka ofruar azil në Francë në këmbim të dëshmisë së tij kundër komandantit Salih Mustafa. Janë edhe 4 persona të tjerë të cilëve Gojaj ua ka përmendur emrat duke pretenduar se ata janë dëshmitar të gjykatës speciale. Njëra ndër to është edhe një këshilltare e ministrës së drejtësisë në Republikën e Kosovës. Për të, Gojaj thot se nuk ka kurrfar lidhje me ushtrinë qelimtare të Kosovës. Ai thot se ajo është familjare e njerës prej viktimave të pretenduara, për një rast që Gojaj thot se e ka dëgjuar dhe për të di vetëm ajo. Përveç këshilltarës së ministrës së drejtësisë të cilën Gojaj e ka përmendur me emër, janë edhe disa persona të tjerë ndaj të cilëve ai ka pretendime se janë dëshmitar të prokurorisë specializuar të Hagës. Sipas pretendimeve të Dritanit, ata kanë përfituar azile politike nga gjykata speciale në shtete të ndryshme të Evropës, përfshirë Danimarkën, Francën, Zvicrën dhe shtete të tjera. Pretendimet e Dritanit janë edhe më të rënda. Ai pretendon se emrat që i ka përmendur kanë qenë bashkëpunëtor të ushtrisë dhe policisë serbe. Madje njërin person që e përmend, thot se ka qenë i dënuar nga UÇK-ja për manipulim me funde. Ai thot se ky ishte personi i vetëm që nga UÇK-ja ishte dënuar për një vepër të tillë. Edhe për persona të tjerë ai ka pretendime gojja të rënda për veprimet të cilat i ka bërë prokuroria specializuar e Hagës. Sipas Gojajt, organi akuzues i Hagës ka thënë se dy nga këta dëshmitar kanë vdekur, mirë po që kjo nuk qëndron sipas tij. Pra sipas Gojajt, prokuroria speciale e Hagës i ka sajuar disa dëshmitar. Të gjithë personat që i cekëm, Gojaj në shkrimin e tij i ka përmendur me emra. Ndonë se shkrimi i ti është publikuar në shumë media të Kosovës dhe të Shqipërisë, Gojaj në publikimet e ti nuk i ka kursyer as gazetarët. Për një gazetar të Birnit, që thot se ka qenë autori i librit për Shtëpinë e Verdhë, gjithashtu ka pretendime se ka qenë dëshmitari prokurorisë specializuar. Për të njëjtin, thot se është dhënë azil politik në Kanadë me mbështetje në gjykatës speciale. Gjykata speciale ka ende veç dyshime ndaj Dritan Gojajt, ndaj ti nuk ka akt akuz. I njëti po vazhdon të mbahet në qendrën e paraburgimit në Tiran, teksa së shpejti Haga pritet të bëj një kërkes për ekstradimin e ti. Mbetet të shijet nëse autoritetet shqiptare do të pranojnë një kërkes të tillë nga dhomat e specializuara të gjykatës.